Mirë të emisionit Zëri arsyes, mirë të takohemi së bashku në këtë edicion të radhës të këtij emisioni. Dhe siç edhe dini, javëve të fundit kryesisht kemi trajtuar tematikat në këtë emision që kanë të bëjnë me stinën e pranverës dhe gjatë muajit prill, sidomos shënohen ditë të ndryshme, mbahen aktivitete të ndryshme që kanë të bëjnë kryesisht me këtë stinë, atëherë kur njerëzit të themi në një mënyrë ringjallen për të punuar më shumë, për të ndryshuar më shumë, njëkohësisht edhe për të përmirësuar gjendjen e mjedisit ku jetojmë. 22 prilli është edhe dita e tokës dhe janë shënuar mjaft aktivitete, kanë filluar edhe më herët dhe do të vazhdojnë edhe ditëve në vijim, por ne sot nuk do të ndalemi ekskluzivisht të flasim për tokën, por do të flasim për një problematik që na shoqëron të gjithë neve, është problemi i mbeturinave. Por si menaxhohen dhe si trajtohen mbeturinat do të kuptojmë sot nëpërmjet bisedës që do të zhvillojmë me ekologun Pajtim Kastratin, i cili është me ne në studio. Mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Përshëndetje gjithëve. Faleminderit, është kënaqësi që kemi këtu në emision. Do doja fillimisht të bëjmë një pyetje më të përgjithshme kur flasim për ambientin, para se të kalojmë tek tema boshte e këtij emisioni, të na thoni se nga çka është i përbërë, cilët janë elementet kryesorë të cilët e përbëjnë mjedisin. Së ju përshëndes gjithëve dhe ju falenderoj për ftesën, është hera e dytë që jem në pjesë e emisionit juaj. Kur flasim për mjedisin, mjedisi është gjithçka që na rrethon, pra edhe bota gjallë dhe bota jo e gjallë është gjithçka që na rrethon, pra është quajmë mjedis. Në botën e gjallë hynë qenjet e gjalla, siç janë pimët, kafshët dhe vetë njeriu, ndërsa në botën jo të gjallë janë përbërësit tjerë që janë edhe si përbërës kryesor të mjedisit, siç është toka, uji dhe ajri. Pra, në këto tri komponente kemi edhe komponente tjera që bjen përbërës të mjedisit, si për shembull tek ajri kemi elemente kryesore siç është azoti, oksigjeni, dioksidi i karbonit dhe elementet tjera, dhe kështu po ashtu edhe tek toka që janë përbërës tjerë dhe tek uji ku kemi edhe organizma gjallë prej bimëve dhe shtazëve. Pra, me një fjalë, mjedis quajmë gjithçka që na rrethon në jetën e përditshme. Po, edhe si ndodh ndotja e mjedisit? Po vetë fakti kur qenjet e gjalla ndonjëri prej këtyre elementeve kryesor? Vetë fakti pra qenjet e gjalla zhvillojnë një jetën, shfrytëzojnë resurset natyrore dhe me aktivitetin e tyre, domethënë njerëzit, po ashtu edhe kafshët dhe bimët me aktivitetet e tyre jetësore edhe shkaktojnë ndotje, me dashje pa dashje, pra ne i shfrytëzojmë resurset natyrore që na i ofron natyra dhe me shfrytëzimin e tyre normalisht që prodhojmë mbeturina, prodhojmë ndotës të ndryshëm që shkaktojnë në mjedis dhe kjo normalisht me atakimin e tyre ndikon edhe tek shëndeti i njeriut, tek shëndeti i bimëve dhe vetë shtazëve. Dhe kush janë ndotësit kryesor të në përgjithësi në mjedis tani me sidomos kohëve të fundit ku është bërë edhe rritja e popullsisë njerëzore, rritet edhe kërkesa për ushqim, domethënë për resurse natyrore dhe me shfrytëzimin e tyre ndikon edhe rritja e ndotjes dhe sidomos vlen të përmendet fabrikat e ndryshme industriale që shërbejnë për rritjen ekonomike të vendit. Normalisht që këto shkaktojnë edhe ndotje të madhe, pra vlen të përmenden termocentralet të ndryshme apo industritë ndryshme bërthamore apo edhe tjera, këto ndikojnë. Po ashtu ndikon në ndotje të mjedisit edhe në cilësinë e ajrit, sidomos termocentralet dhe rritja e madhe e komunikacionit, domethënë automobile të ndryshëm, sidomos edhe vjetërsia e automobileve ndikon. Ndikon po ashtu edhe cilësia e derivateve të ndryshme që përdoren për automjete, ndikojnë edhe pesticidet të ndryshme që përdoren në bujqësi për plehrimin e arave dhe tokave dhe në përgjithësi. Gjithçka domethënë ndikon në ndotës, por si ndotës kryesor janë fabrikat e ndryshme dhe komunikacioni. Dhe si është gjendja e mjedisit në vendin tonë, në Kosovë? Në vendin tonë nuk është gjendja e mjedisit e mirë, është mjaft alarmante ndotja e saj, sidomos gjatë dimrit, ku përveç termocentralit që është në Ubiliq, ka edhe ngrohtore të ndryshme që përdoren edhe në visëri, po edhe në qytet, në përgjithësi, domethënë
për këtë ndotje se ajrit është mjaft alarmante, sidomos gjatë dimrit, por edhe verës. Gjithashtu edhe rritja e madhe e komunikacionit në Kosovë shkakton ndotje të madhe, edhe të ajrit edhe të tokës, dhe që përmenda edhe më herët vjetërsia e automjeteve që vinë nga shtetet të ndryshme, që shtetet e zhvilluara vetë i kanë lënë jashtë përdorimit ato automjete, ato vinë me një kosto shumë të lirë në Kosovë dhe kjo shkakton ndotje shumë të madhe. Jo kontrollimi i rregullt i automjeteve, jo kontrollimi i rregullt i derivateve, gjithçka domethënë shkakton ndotje dhe fatkeqësisht Kosova përballet me një ndotje mjaft të madhe në mjedis. Po, përmendet pak më herët termocentralet dhe shkaktarët e tjerë, por kjo ka qenë një temë kryesisht për kryeqytetin dhe vendet përreth. Po, si është gjendja në përgjithësi në vendet tjera, në komuna tjera të Kosovës? Dallojnë ato vende, ato qytete apo komuna ku janë më afër maleve apo bjezhëve, dallojnë është cilësia më e mirë e ajrit, mirë po vendet sidomos Prishtina që është e atakuar me një numër të madh të popullsisë, jo vetëm ato vendosë që banojnë këtu, mirë po edhe qytetarët që vinë të punojnë këtu, zhvillojnë aktivitet këtu, është mjaft alarmante ndotja në Prishtinë. Si ndotës kryesor, pra e përmenda është termocentrali, sepse termocentrali tash ne nuk jemi kundër ta mbyllim termocentralin, sepse ne prej saj furnizonin energji elektrike, mirë po është shkaktar kryesor sepse nuk punon mbas standardeve caktuara evropiane, domethënë nuk punojnë me të vlerën e ndotjes caktuar që është e lejuar, mirë po punojnë. Megjithatë ky nuk është i vetmi problem. Po, pra përmendet problem edhe komunikacioni, automjeti, po ashtu edhe gjatë dimrit përdorimi i fenxhillit e kështu me radhë. Do thotë ka faktorë të ndryshëm që ndikojnë. Ka faktorë të ndryshëm. Përmenda edhe pesticidet, domethënë që përdoren në bujqësi, në përdorim. Sidomos pesticidet në Kosovë hynë në mënyrë të pakontrolluar, plerat artificiale hynë në mënyrë të pakontrolluar dhe po ashtu edhe përdorimi i saj është në mënyrë të pakontrolluar, jo me uzus se si përdoremi, po përdorin ashtu pa uzim dhe kjo normalisht që shkakton ndotjen e tokës dhe me këtë kur ka rreshjet e shiut rrembejnë, domethënë e gryejnë tokën rreshjet e mëdha të shiut dhe kjo gradualisht kalon në ujërat nëntoksor, në lumej dhe kjo hallk pas hallke, domethënë ndotja jo vetëm në ajër, mirë po edhe në tokë edhe në ujë, në përgjithësi. Mirë, ne çdo ditë përballemi me mbeturinat. Mirë po, të ndalemi tek nocioni i mbeturinave. Çka realisht konsiderohet mbeturinë? Realisht mbeturin konsiderojmë një materie apo një material që nuk ka vlerë të caktuar, domethënë mbeturin quhet ajo material, ajo letër, ajo plastik, apo metal, në momentin kur e hudhim në kontejner në vendin e caktuar, domethënë por që mund të ketë vlerë. Po, mund të ketë vlerë, mirë po për neve nuk ka vlerë të caktuar dhe në atë moment ne e konsiderojmë si mbeturinë. Dhe realisht domethënë si nocion mbeturinë konsiderohet çdo materie apo material që nuk ka vlerë të caktuar për konsumatorin. Keni statistika se sa prodhon vendi ynë mbeturina gjatë vitit? Gjatë vitit në bazë të vlerave, domethënë që janë të shënuara, në bazë të me anë të kompanive publike që operojnë në Kosovë, janë vlera shumë të mëdha me tonelata në Kosovë gjatë vitit arrin gati 300.000 ton, domethënë mbeturina që janë të sistemuara në deponitë të caktuara nga shteti, domethënë që janë të licencuara, mirë po ka dhe sasi tjera që hudhen në mënyrë të pakontrolluara, që kalon domethënë normalisht që kalon, mirë po ka edhe kjo zgjidhje, por deri me tani nuk janë marrë hapa të caktuara dhe konkrete se si të zgjidhet ky problem. Dhe kur themi që është gjithë kjo shifër e lartë e tonelateve të mbeturinave që prodhon vendi ynë dhe natyrshëm që mbeturinat vinë, çka do të thotë kjo për një shtet, për një vend siç është Kosova, me popullsi rreth 2 milion banorësh? Kjo do të thotë jo mirë normalisht, sepse ne ende nuk
kemi marrë hapa konkrete apo gjejmë metoda se si të trajtojmë këto mbeturina, mirë po e kemi zgjedhur gjithmonë atë anën lehtësuese, vetëm t'i marrim dhe t'i hudhim në ndonjë vend caktuar. Dhe normalisht kjo që vit pas viti ajo deponi, të zëm shembull, shkon duke u shtuar sasia e mbeturinave dhe kjo për një kohë caktuar, atëherë ajo deponi mund të shkaktojë edhe probleme tjera mjedisore, përmenda edhe rreshtit atmosferike, këto mund të shkaktojnë edhe bartin e tyre në lumej dhe në të gjithë. Pra, nuk është problem prodhimi, shtimi i mbeturinave, po problem është çështja e menaxhimit e trajtimit të tyre. Mirë, kur flasim për mbeturina, do doja të ndalemi tek llojet e mbeturinave, pasi dallojnë disa lloje, apo jo? Po, normalisht. Si gjithë vendet tjera, edhe Kosova prodhon të njëjtat mbeturina, ne me dashje pa dashje, pra unë përmenda që me aktivitetet tona jetësore prodhojmë me dashje pa dashje mbeturina. Në Kosovë, si çdo vend tjetër, prodhojmë mbeturina të njëjta prej plastike, prej letre, prej metaleve, pra mbeturina të ambisërisë, të kuzhinave. Prodhojmë gjithashtu edhe sasi të madhe të mbeturinave inerte apo mbeturina të ngurta, që deri me tani Kosova ende nuk ka marrë ndonjë hap caktuar se si ti trajtojë këto mbeturina inerte. Mirë po, kohëve të fundit, me disa komuna, ne vetë se kemi filluar të trajtojmë disa lloje të mbeturinave që konsiderohen si të reciklueshme në vendin tonë, kështu që në të ardhmen pritet që gati çdo mbeturin të trajtohet si e reciklueshme. Pra kemi mbeturina që janë të reciklueshme dhe të tjera që nuk janë. Që nuk janë të reciklueshme. Dhe çfarë mbeturinash kryesisht hedhen nga njerëzit në përditshmëri? Në përditshmëri, domethënë janë mbeturinat e avvisërisë, që janë të kuzhinave, dhe mbeturinat të reciklueshme që i përmenda që janë letër, plastik, metal, etj. Dhe mbeturinat themi që është problem se ku t'i hedhim, çdo kush dëshiron të gjejë një vend se ku t'i hedh mbeturinat, pasi që u pengojnë në shtëpitë e tyre. Po ku është më rrezik apo ku nuk duhet asesi të hedhen mbeturinat? Është fakt që në Kosovë deri tani nuk është shërbimi i mbeturinave apo menaxhimi i mbeturinave në tërë territorin e Kosovës. Janë vetëm disa zona caktuara. Ka komuna që kanë shtrirjen e menaxhimit të mbeturinave në tërë, domethënë përfshirë edhe zonën urbanistike dhe rurale. Mirë po ka edhe vende tjera, domethënë komuna tjera që ende e kanë shërbimin jo adekuat në çdo vend, dhe kështu që banorët qytetarët janë të detyruar të hudhin mbeturinat në vendet që nuk janë të lejuara. Dhe vendet që nuk janë të lejuara as pak konsiderohen lumejt, sepse në lumej domethënë jetojnë numër i madh i organizmave gjallë, bimore dhe shtazore, dhe kjo jo vetëm që e ndot lumin atë pjesë të caktuar ku hudhet mbeturina, mirë po ndotet e tërë lumi, sepse lumi vazhdimisht ecë, domethënë ujë, dhe merr me vete. Kjo merr me vete gjitha mbeturinat, dhe kjo është asesi domethënë është ndaluar që të mos hudhen në lum, ndoshta në tokë, jo që është e lejuar, mirë po është më pak ndotse, sepse ajo mund edhe të mbyllet, ai vend, ajo deponi, mirë po mund edhe të eliminohet, por si vend i ndaluar rrepsisht janë lumejt. Mirë, e keni hulumtuar, e keni studiuar, pse kjo shprehje e njerëzve, pse të hedhin mbeturinat afër lumejve në lum? Zakonisht, domethënë, kjo e përmenda. Vedia qytetare e njerëzve në Kosovë, domethënë, nuk është mjaft e kënaqur. Mirë po ne kemi ballë një hulumtim tjetër që vedia ndoshta ekziston, mirë po shprehja apo përgjegjësia njerëzore është mungesa e përgjegjësisë. Është më vogël, pra ne jemi të vetëdijshëm se çka shkaktojmë dëm dhe çka shkaktojmë mirë diçka, mirë po e kemi atë mungesën e përgjegjësisë që pritojmë domethënë të marrim përgjegjësi, të bëjmë shprehi, të hudhim mbeturina aty ku duhet, dhe ndoshta njerëzit e gjejnë si zgjidhje më të mirë të hudhin në lum, sepse thonë që lumi e ban këto mbeturina dhe nuk na mbeten këtu afër nesh. Ndërsa nëse e hudh në tokë, atëherë ajo mbetet aty dhe shkakton ndotje më të madhe. Pra, mendimi i tyre qytetarëve është kjo, mirë, po kjo është rrepsisht i ndaluar. Unë e përmenda që tani në Kosovë vetë se ka filluar edhe menaxhimi i mbeturinave në tërë territorin, domethënë është duke u shtuar, është duke u zgjeruar, plotësuar që çdo shtëpi ta ketë shportin e vet për mbeturina, dhe i lut gjithë qytetarët që të marrin pak më shumë përgjegjësi ndaj mjedisit, sepse nëse e ruajmë mjedisin, e ruajmë edhe shëndetin tonë. Po. Edhe çfarë ndikimi kanë mbeturinat në
jetën dhe shëndetin e njeriut? Hallka e jetës, domethënë në tokë, është e lidhur zinxhir, domethënë në formë cirkit, që domethënë janë bimet, janë shtazet dhe vetë njeriu në hallkën më të lartë, dhe nëse ne vazhdojmë ta ndotëm mjedisin, atëherë shkaktojmë dëm në së pari tek bimet dhe kafshët dhe normalisht edhe tek njeriu. Pra, nëse ne ndotim mjedisin, atëherë kjo gradualisht do të shkaktojë sëmundje të ndryshme tek bimet, tek shtazet dhe tek njeriu, sepse ne gjatë jetës përdorim bimet si ushqim, përdorim kafshët dhe kjo gradualisht transportohet apo kalon tek pra një keq menaxhim dhe keq trajtimi mjedisit na kthehet neve sërish. Sërish, sepse jeta pra është si një lloj cirku që rikthehet çdo gjë. Po, e thatë më herët se mungon vetdia apo në fakt mungon përgjegjësia. Po, përgjegjësia në shoqërinë tonë, apo bëhet diçka në këtë drejtim për ngritjen e vetdijes, për përgjegjësinë që kanë njerëzit në mjedis? Ne kemi zhvilluar shumë aktivitete, në shumë projekte për menaxhimin e mbeturinave dhe mes shumti kemi kushtuar edhe vetdijes apo ngritjes së kapaciteteve të njerëzit dhe po ashtu kemi bërë takime të ndryshme me qytetarë dhe me nxënës nëpër shkolla. Kemi zgjedhur së pari nxënësit nëpër shkolla sepse fëmijët janë ajo hallka që transmeton mesazhin mjedisor të gjithë qytetarët. Dhe në takimet që kemi bërë, kemi arrit të kuptojmë që vetdia është, domethënë mirë po përgjegjësia, dhe me takimet tona, me aktivitetet tona ndryshme, me punëtoritë tona ndryshme që kemi bërë dhe i bëjmë ende, po mundohemi që të bëjmë ngritjen e kapacitetit të njerëzit, ta dinë domethënë me rolin e tyre në ruajtjen e mjedisit. Te kur vetdia është brenda njerëzve, atëherë mungesa e përgjegjësisë kërkon pastaj edhe ndëshkime apo jo? Normalisht është e paraparë kjo. Është e paraparë, domethënë shteti ka në strategjinë e vet për menaxhimin e mbeturinave ka paraparë edhe gjobat, domethënë varësisht prej ndotjes apo domethënë natyrës së ndotjes së mjedisit, ka edhe vlera caktuar të gjobave. Mirë po deri më tani ato strategji janë mbetur vetëm në letër dhe shumë pak janë marrë në praktik. Pse mendoni që nuk janë marrë mjaftueshëm në praktik? Çështja e zbatimit të ndëshkueshmërisë. Po në përmenda që është mungesa e përgjegjësisë tek qytetarët dhe nëse edhe ne logjikojmë pak a shumë, kjo është mungesa e përgjegjësisë tek shteti, domethënë edhe shteti vetë nuk e merr fort përgjegjësinë e tyre si rol të rëndësishëm që e kanë në menaxhimin e mbeturinave dhe kjo ndikon normalisht edhe tek qytetarët. Nëse shteti nuk merr, atëherë edhe qytetarët nuk e merr përgjegjësinë. Po. Dhe kalojmë tani tek riciklimi. U përmendën më herët mbeturinat e riciklueshme. Çka është riciklimi? Riciklim domethënë në shqip ripërpunim. Domethënë një material, një mbeturinë e cila ripërpunohet dhe ndërtohet diçka tjetër nga ajo quhet riciklim. Ta marrim shembull plastiken apo letrën që e hudhim, nëse ne një letër e hudhim që i quajmë nganjëherë letrat e zyreve, domethënë që hyjnë gjitha letrat kompjuterave, fletoreve apo ndryshme, ato kanë mundësi të ripërpunohen dhe të ndërtohen diçka tjetër. Po ashtu edhe letër prej kartonit, paketeve ndryshme, ato kanë mundësi të ripërpunohen, pra dhe të ndërtohen diçka tjetër. Pra letra, plastika, diçka tjetër? Metali, në përgjithësi, të marrim tash në shtetet e zhvilluara, gati thuajse gjitha mbeturinat konsiderohen si të riciklueshme. Mirë po në Kosovë konsiderohen deri më tani vetëm 3 lloje të mbeturinave si të riciklueshme, pra e përmenda letra, plastika dhe metali. Mirë po nuk ka fabrikë adekuate që merret me përpunimin e tyre dhe në ndërtimin e ndonjë produkti caktuar, mirë po trajtohen këto mbeturina vetëm si mjet grumbullimi dhe shitje eksport, domethënë shtet tjetër që e përpunon. Mirë po si riciklim, domethënë në vendin tonë nuk ndodh një janë disa fabrika, mirë po jo edhe me kapacitet të madh, domethënë të përpunimit të tyre. Cila është zgjidhja më e mirë e menaxhimit të mbeturinave? Zgjidhja më e mirë është riciklimi i tyre,
ripërdorimi i tyre dhe reduktimi i tyre. Ne kemi në kuadër të kampanjës apo fushatës tonë vlerësuese të qytetarët e kemi promovuar edhe konceptin 3R, që do të thonë reduktim, ripërdorim dhe riciklim. Me ripërdorim apo reduktim kuptojmë që nëse diçka ne mund ta mos e përdorim dhe të mos e krijojmë mbeturinë, atëherë mos e përdor dhe mos e krijohet as mbeturinë. Ndërsa ripërdorimi janë kur diçka ti e përdor dhe ke mundësi ta përdorësh prap atë, mos e hodh si mbeturinë, mirë po ripërdor atë. Dhe riciklimi është pjesa e tretë, domethënë e fundit, që nëse e hudh, atëherë të merret dikush tjetër dhe ta riciklojë dhe ta ripërpunoj atë. Pra zgjidhja më e mirë është që ti riciklojmë, domethënë ti menaxhojmë ato me këto 3 koncepte dhe jo ti hudhim në ndonjë vend të caktuar apo siç e përmenda deponitë që janë caktuara në Kosovë. Po deponimi në ndonjë vend të sigurt? Deri në vitin 2020 Bashkimi Evropian ka parapatë që të mos hapen më deponi. Ne kemi deponi të caktuara prej shtetit që janë deponitë e licencuara. Mirë po, ato deponi zakonisht, domethënë ditë pas dite e shkojnë duke u mbushur, duke u rritur. Dhe nëse ne e konsiderojmë si zgjidhje deponimin e tyre, atëherë normalisht që kjo nuk është zgjidhje e mirë, sepse në një kohë caktuar e gjithë vendi do të shpallet si apo do të konsiderohet si deponi. Mirë po zgjidhja më e mirë apo menaxhimi më i mirë i mbeturinave është që ti ripërdorim ato, ti reduktojmë dhe ti riciklojmë. Si mund të reduktohen mbeturinat kur, siç e përmendet edhe ju më herët, çdo ditë po rritet popullsia në botë? Nëse ne praktikojmë ripërdorimin e tyre, për shembull, ta marrim shembull çdo kush që shkon në market apo në treg, ta ripërdorim atë qesit të plastikës dhe jo vetëm një herë ta përdorim dhe ta hudhim, mirë po ta ripërdorim. Po ashtu edhe produktet ndryshme në jetën e përditshme mund ta ripërdorim, atëherë ta ripërdorim edhe mos ta hudhim. Sepse janë disa produkte shishe të ujit, është rekomandimi që të mos përdoret më shumë. Ndërsa nëse neve na ofrohet mundësia që ti hedhim ndonjë vend caktuar dhe trajtohet pastaj ajo si e riciklueshme, atëherë ta hudhim në atë vend caktuar dhe jo ta gjujmë në çdo vend. Ku të kemi mundësi. Do të dalim tek vendet e caktuar sigurisht kur të flasim për projektin tuaj, por kur folet për strategjinë e vendit ton për menaxhimin e mbeturinave, u përmend vetëm çështja e ndëshkueshmërisë, pasi aty u lidh biseda. Çfarë strategjie, çka përfshin tjetër strategjia e vendit ton për të menaxhuar mbeturinat? Deri para një kohe shteti apo qeveria e Kosovës ka parapatë që vetë ti merr domethënë menaxhimin e mbeturinave, mirë po kohëve të fundit qeveria e Kosovës ka parapatë që çdo komunë ta merr përsipër menaxhimin e tyre të mbeturinave, në çdo komunë domethënë vet, dhe çdo komunë tani e ka derën apo domethënë derën e hapur që vetë të hartoj planet të menaxhimit të mbeturinave. Tashmë cilat janë sfidat në këtë drejtim? Normalisht janë sfidat e mëdha, sepse jo çdo komunë ka kushtet e mira që të merret me menaxhimin e tyre, mirë po prap ne do ta kemi vullnetin e mirë që të marrim hapa konkret në menaxhimin e mbeturinave, sepse kjo nuk është ndonjë punë e lehtë, është punë e rëndë dhe sfiduese, mirë po nuk është punë që skryhet, thjesht do të kemi vullnet dhe domethënë plan, strategji të mirë menaxhimit të tyre. Po. Ne flasim për çështjet e tjera, por tani shkputemi për pak çaste, shikues të nderuar, vazhdoni të qëndroni edhe me temën e. Vazhdojmë tutje miq të dashur këtu në emisionin Zëri arsyes, po flasim me ekologun Pajtim Kastrati për menaxhimin dhe trajtimin e mbeturinave. Zotri Kastrati, ndalemi tani tek një projekt tek i cili ju jeni pjesë e tij kohëve të fundit që jeni duke e zhvilluar. Na flisni për çfarë projekti bëhet fjalë? Atëherë, ne jemi duke marrë me implementimin e një projekti që ka të bëjë me skemën e ndarjes së mbeturinave të riciklueshme në burim. Para një viti kemi filluar, unë jam një përfaqësues e një organizate jo qeveritare në Kosovë që quhet Green Art Center Prishtina.
dhe në bashkëpunim me 7 komuna kemi filluar një projekt për ndarjen e mbeturinave të riciklueshme. Këtë projekt e financon organizata qeveritare gjermane GIZ, SMS, dhe bën financimin e shportave, domethënë infrastrukturës së menaxhimit të mbeturinave të riciklueshme në burim. Fillimisht kemi filluar me 7 komuna, ku komunat të cilat janë të përfshira është komuna e Prishtinës, është komuna e Fushë Kosovës, e Ushtrisë, e Mitrovicës, duke përfshirë 2 Mitrovicat edhe Veriun edhe Jugun. Është përfshirë edhe komuna e Drenësit, Gjakovës dhe Prizrenit. Deri me tani prej vitit kaluar kemi pas në 2 faza projektin, ku faza e parë ka përfshirë muajin shtator deri në dhjetor të vitit 2017 me fushatën e vedisimit. Ku në kuadër kësaj fushate kemi bërë takime me qytetarë, takime me nxënës në shkolla, ku metodologjinë në shkolla kemi përdorur me themelimin e klubeve të gjelbra, ku në klubet e gjelbra janë të përfshirë si antarë tyre janë nxënësit dhe profesorët apo arsimtarët, ndërsa takimet me qytetarë kemi zhvilluar derë në derë, kemi zhvilluar në qytet, domethënë jashtë, dhe kemi zhvilluar edhe në objekte të caktuara ku kemi bërë bashkëbisedim me ta. Dhe si është pritur nga qytetarët ky projekt? Vlen të përmendet që projekti konsiderohet si i komunës, jo i GIZ-it apo i GAC-it apo Green Art Center, mirë po konsiderohet si i komunës, pasi që këtë projekt, ideatori i projektit është komuna. Vetë planet e projektit i bën komuna, ndërsa ne si Green Art Center e implementojmë dhe GIZ-i e financon. Në përgjithësi, popullsia apo qytetarët e kanë pritë mirë dhe kanë njohuri të mirë për ndarjen e mbeturinave dhe trajtimin e tyre, dhe po ashtu në përgjithësi gjatë pyetjeve apo pyetësorëve që kemi zhvilluar me ta, kanë njohuri të mira për menaxhimin e tyre, janë të kënaqshme me numrin e shportave në qytet dhe në shtëpitë e tyre, mirë po që përmend edhe më herët, vedia mund të konsiderohet e mirë po shprehja është mjaft e ulët. Dhe kur flasim për objektivat, për qëllimet e projektit, cili është qëllimi kryesor i këtij projekti? Ka shumë qëllime ky projekt, sepse është një projekt i madh, mirë po si 3 qëllime kryesore janë ruajtja e mjedisit, reduktimi i mbeturinave në deponit që janë caktuara në Kosovë. Qëllimi i dytë është vëdësimi i qytetarëve dhe rritja e kapacitetive tyre, dhe qëllimi i tretë dhe simi kryesore është krijimi i vendeve të reja të punës. Se nëse ne e praktikojmë ndarjen e mbeturinave dhe ka grupe, domethënë angazhohen grupe të caktuara me grumbullimin e tyre, dhe normalisht që krijohen edhe vende të reja të punës. Pra janë 3 qëllime kryesore, është ruajtja e mjedisit. A mendoni se do të rritet vetdia e qytetarëve për këtë çështje, për të menaxhuar pra problemin e mbeturinave? Fillimisht ne mundohemi gjithmonë më të mirën të japim për projekt, por edhe për mjedisin. Dhe normalisht që mbas përvojave kemi pa që nuk mundna me pas edhe shumë sukses në projekte të tilla. Mirë po normalisht që presim se çdo herë kohë pas kohë të rritet vedia, të rritet përgjegjësia. Më herët thatë se është pritur mirë ky projekt nga qytetarët, po sa në fakt praktikisht ata kanë shprehur gatishmërinë e tyre që të bën, ta themi thojza, pjesë e këtij projekti, të bashkëpunojnë me ju? Nga fjalët e tyre janë gati 90% që e presin mirë dhe thonë që do ta praktikojmë ndarjen. Mirë po tash vlen të shihet në vazhdim se sa do ta respektojnë. Ne gjatë muajit prill vetë se kemi filluar pajisjen me kontinjer caktuar për ndarjen e mbeturinave të rreziklueshme në qytet, në 7 qytete, dhe tash gjatë fazës struktura e mirë, tani më është e përshtatshme, ka shporta të mjaftueshme për ndarjen e mbeturinave sipas llojit. Ne kemi shkuar domethënë në 2 fraksione ndarjen e mbeturinave, ku janë të pajisura qytetet me 2 lloje të kontinjerave. Janë me kontinjerat për mbeturina të përzjera dhe me kontinjer për mbeturina të riciklueshme. Pra do të ndahen vetëm në 2 fraksione, jo veç letra, veç plastika, veç metali, mirë po edhe metali, edhe letra edhe plastika do të hudhet në kontinjerin në një vend, ndërsa mbeturinat tjera në vendin tjetër. Normalisht që ne nuk presim që cilësia e ndarjes të jetë 100% e mirë po në fazën tjetër monitoruese, së bashku me komunën, së bashku me kompanitë që merren me grumbullimin e tyre, do të bëjmë monitorimin e
e cilësisë ndarjes dhe aty ku ka ngecje normalisht ne do të ndërhyjmë qoftë me takime, qoftë me punëtoria apo aktivitete ndryshme vetësuese. Dhe sigurisht kur projekti ka synimet e veta, cili është synimi juaj? Çka prisni në fund të këtij projekti? Kur pritet përfundoj? Për të parë pastaj edhe rezultatet apo për të kuptuar dhe çka prisni realisht? Ne presmi që sasia e mbeturinave në deponi të zvoglohet, pra me ndarjen e mbeturinave të zvoglohet. Presmi gjithashtu që të vinë grupet të interesit sa më shumë që të bëjnë trajtimin e këtyre tri llojeve të mbeturinave, po ashtu presim që në vazhdim kohë të vinë edhe kompani tjera të bëjnë trajtimin edhe mbeturinave tjera, për shembull Çelçit që ende nuk ka kompani caktuara apo fabrikë caktuar që e bën trajtimin e Çelçit, po ashtu presim edhe që të ka edhe kompani të ndryshme që të merren me kompostimin e mbeturinave organike. Me Çelçin, çka ndodh me mbeturinat që janë prej Çelçit? Ato hudhen tek mbeturinat të përgjithshme. Përgjithshme, sepse domethënë unë përmenda që shtetet e zhvilluara gjitha mbeturinat i konsiderojnë të riciklueshme mirë, po në Kosovë vetëm 3 llojet mbeturinave konsiderohen të riciklueshme dhe ne e kemi filluar këtë hap me këto 3 llojet mbeturinave. Dhe projekti se projekt ne përmenda që është projekti i komunës dhe kjo nuk pritet të përfundoj, nuk ka afat caktuar. Ne afat caktuar kemi vetëm si organizat që jemi implementues projektit. Mirë, po projekti nuk do të mbyllet, kjo do të vazhdoj. Pra me ndarjen e tyre, me riciklimin, me trajtimin e tyre si mbeturina të riciklueshme dhe të vazhdoj derisa ka edhe jetë. Po. Dhe kthehemi sërish tek llojet e mbeturinave. Për shembull, çka do të thotë të hedhësh një shishe plastike në rrugë apo një qese të ëmbëlsirës e kështu me radhë? Çka do të thotë kjo për mjedisin? Kjo do të thotë ndotje me në fjalë apo një fjalë që çdo gjë që është në rrugë duhet ta largosh sepse është përgesë për tjetrin. Dhe normalisht nëse ne e praktikojmë këtë hudhim plastik apo hudhim çelç apo hudhim diçka tjetër ushqimore, kjo është pengesë jo vetëm për njeriu, por edhe për mjedisin, sepse kjo gradualisht vazhdon me ndotje. Ka shumë shembuj që qytetarët, domethënë, e hudhin një mbeturinë dikun dhe qytetari i dytë e sheh që ka një mbeturinë dhe hudh. Edhe ai. Dhe vazhdon kështu qytetar mas qytetari vazhdon. Dhe pastaj qytetari i parë që vjen prapë në atë kohë thotë, në atë vend thotë ky vend është shumë i ndodhur. A nuk e din që është i pari që ka hudhur mbeturinë? Po. Dhe motoja juaj si vjet është në vend vet. Pse kjo moto? Jemi munduar të gjejmë një moto sa më të thjeshtë dhe sa më të kafshme tek qytetarët. Pra vetë fakti i projektit që është ndarja e mbeturinave të riciklueshme në burim, atëherë kupton që të hudhen në vendin e vet. Ne kemi caktuar, ne kemi ofruar infrastrukturë për qytetarët që të bëjnë ndarjen e mbeturinave në burim, pra kanë kontejner tash në pikat e tyre grumbulluese të mbeturinave, kanë kontejner të posaçëm për mbeturinat të riciklueshme, atëherë ta hudhin ata në vend vet, e jo në vendin ku e kanë hudhur gjithmonë, mirë po të bëjnë ndarjen e tyre dhe të kontribuojnë për mjedisin Kosovë. Do të vazhdoni pastaj edhe në komuna tjera me projekte të këtyre? Normalisht, kjo është një fazë testuese e këtyre 7 komunave. Nuk të thotë që në këto komuna kemi filluar në gjithë komunën, mirë po e kemi zgjedhur vetëm disa zona të caktuara të këtyre komunave dhe normalisht që në të ardhmen do të vazhdojmë komuna tjera. Ky projekt është vetëm si fazë testuese deri në vitin 2019 dhe nëse ecë mirë, domethënë që presim të ecë mirë, se do të ecë mirë kjo, atëherë do të vazhdojmë edhe komuna tjera. Dhe çfarë porosi e keni në fund për shikuesit që po na përcjell? Atëherë duke ju falendëruar ju që për ftesën që më keni bërë dhe duke shfrytzuar televizionin e juaj, ju kisha lutur gjithë qytetarëve, sidomos në 7 komunat që i përmend apo edhe në komuna tjera që të bëjnë të kenë përgjegjësi ndaj mjedisit, ta respektojnë mjedisin sepse me ruajtjen e tyre ruajnë edhe shëndetin e tyre, të hudhin mbeturinat aty ku janë vendet të caktuara, ndërsa komuna që janë tashmë kanë infrastrukturën për ndarjen e mbeturinave, ta respektojnë ndarjen e mbeturinave sepse me këtë kontribuojnë edhe tek mjedisi, po ashtu kontribuojnë edhe në zhvillimin e vendit në Kosovë. Fanikësisht jenë sa më bashkëpunues me ju në këtë projekt. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit edhe juve. Shikues të nderuar, kjo ishte biseda e sotme në emisionin Zëri arsyes. Ju faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.